Ku më ke sjellë shumë? Në Japoni, Albi. E çfarë do bëjmë në Japoni? Si që do bëjmë? Po mësim karate? Do shkojmë tek mjeshtri i madh. Ulove? Pak. Për kaqë? Kemi gjetur gjithë marrje. Dajtë të vikim të mjeshtri, tash i hajta. Isa. Përshëndetje mjeshtër. Ne kemi ardhur që të mësojmë artet marciale, tash nuk e di se sa do jeni dhe ju të disponueshëm. Sepse ne kemi finalen dhe duam të përmirësojmë. Na ka sjell mjeshtri i madh Albinati. Albi. Kupton se nga që unë jam dhe qik në vrike kështu dhe e raftë, po dua që kur ta rafta mama, kupton që të mbaroj punë një herë mirë. 干預就好似狗一樣通街嚟，開咩玩？我最憎日本人。我什麼動作？本度好想睇你。Be Italian. Take a chance and try to steal a fiery kiss. Be Italian. Be Italian. When you hold me, don't just hold me, but hold this.
jo vetëm këtë performancë, po të gjithë rrugtimin artistik të çiftit në dans. E tha dhe qik dhe Erudina që nuk shkojnë mirë farë me njëri tjetrin, sado që i kanë reguluar qik raportet më së fundi. Po una që dua të them është për Albin, që Albi ka goxha talent, dhe në këtë kast është një gadjem që është më televizive dhe me vetit shpresë më të mira. Dhe këtë e them me bindje shumë plot. Ana është Ana, vajza me grinc, vajza mistrese në thonjza, je goca mirë, nuk diskutohet. Por sot nuk e di, si sot s'kam parë në formë asnjëherë. Se s'kishte edhe një kështu një çerë edhe një hije kështu si pak si Bleona Qerreti. Nuk e di, por kur doli nga jati Van Damit, ishte shumë happy sot. Sot ku qeshi. Qeshi meritoni, në rregull. Ana, kush e fiton kupën sonte? Valbona. Ne me casting kemi lënë një si tip marrëveshje. Nuk e them se çfarë, ai që fiton ka një dark borç. Po. Mbajeni për vetë sekretin. Kushdo që të fitoj për mua, të gjithë jeni fitues, se keni pasur një eksperiencë të mrekullueshme, një gjë që nuk përsëritet kaq shpesh në jetë. Ndaj them, përfitoni sa më shumë nga kjo eksperiencë. Keni qenë të mrekullueshëm, bravo. Unë doja të thoya diçka gjeta, nuk do bëj deklarat dashurie, jo. Qetoni, jo. Unë doja të thoya diçka. Doja pafundësisht shumë që të falenderoja produksionin, sepse besoj tek, po flas edhe në emër të Albit. Besoj tek ne të dy, sepse siç dihet edhe unë edhe Albi jemi të rinj për televizionin, për publikun, dhe besoj tek ne dhe për këtë do të jem gjithmonë mirënjohëse, sepse bëri që ne sot të ishim këtu dhe të ishim shumë të ndjekur, më tepër se kur.